kafe me ujë, po ka lezet disiplina. Më pëlqen shumë disiplina e asaj partie. Më bëri shumë përshtypje ai momenti kur Edi Rama e la gotën mbi tavolinë dhe gjithë të tjerët pas tij e lan direkt. E mirë, mirë. Jo, të themi të vërtetën, tani ishte një bisedë mjaft e këndshme, ishte një bisedë prej lideri, çfarë bën, ku punon, si je dhe në fund vetëm përpara. Vetëm përpara me këtë ecim përpara. Ne jemi bër si ai fanari ndriçues që ndërronte dikur shoku e ver. Të drejtë ke, po tani ka ardhur momenti që të bëhemi pak serioze. Unë do bëhem njërë, ja të njërë unë, gatitem po. Pak. Për para, për ku? Sepse i mbaruam me fushata, me zgjedhje, me votime, po nuk e morëm vesh për para ku? Po për para, pra, për para, për para. O Delinda, ha. Do me tonë të mbetet mes neshë. Ose më trëmbe dhe shumë, bërë e ka shumë seriozë. Brezi ju në ka ngrënë qajirin, po ecë mo. Do me thënë, nuk është për ne, ne nuk do më bërrim as kund. Por, me kismet, me kismet. Nuk ka të bëme në fare. E di si e the, fix më kujtojt ajo shpreje kur sekretari partisi i thoshte punëtorve. Komunizmi i thoshte është në horizont. Shikoni për para, thot, komunizmi është në horizont. Po ata të shkretët punëtor më të thjesht, kazë me lopat në dorë, nuk ja dinin të shkretët kuptimin fjales horizont. Dhe hapën fjalorin dhe lexojnë horizont. Do të thot një vi imaginare mes qiellit edhe tokës. Që sa më shumë t'i afrohesh, aq më shumë të largohesh. Vetëm për para. Fix. Vetëm për para. Super, fix. Vetëm për para, drejt horizonteve të reja. Ama, që jemi fanar ndriçues, jemi dhe këto ja ka thënë në sy Amerikanëve dhe gjithë botës a i, i madhi, giganti, i papërsëritshmi, uniku, i pazëvendësueshmi, Edi Rama. Edo, ta unë kësha zemrë që ke thënë sy.